Tani ne hym në fazën e përzgjedhjes dhe të këshilltarëve. Ajo çka mund t'u them unë ju me siguri është risia e këtyre këshillave se do ketë një përqinje të caktuar nga shoqëria civile. Hapja dhe vetëm hapja është konstantja e Partisë Demokratike. Ndaj dhe këshilltar, pra parlamentar të qytetarëve nuk do të jenë vetëm partiakët, antar e nderuar të Partisë Demokratike, por do jenë simpatizante, do jenë edhe shoqëria civile, njerëz që kanë mbrojtur dhe mbrojnë kauzat të drejta qytetare. I inkurajoj ata në të gjithë Shqipërinë që të paraqesin kandidaturat e tyre për parlamentar të qeverisjes vendore lokale. U bëj thirrje strukturave të Partisë Demokratike në propozimet e tyre në përputhje me statutin të përfshin edhe personalitete të shquara nga shoqëria civile, burra, gratë, djemë, vajza, që kanë bërë dhe bëjnë avokatin e qytetarëve shqiptarë. Këto ishin çështjet që unë desha të ngre sot para jush, mbetem i hapur për të gjitha pyetjet që keni. Kalem dy pyetjet. Olda Vlaceri, Vision Plus.